pasi që të bëhet pjesë e rrëfimit te kjo vetëm kafe. Sapo ka filluar procedura, është një procedurë që do zgjasë rreth 3 orë, ku do kryen 5 procese në njëjtin moment: dobësim, modelim, drenim, tonifikim dhe detoksikim. Të gjitha aparaturat në vazhdimsi do kryejnë këto funksione. Trajtimi do zgjasë rreth 3 orë dhe në këto procesi dobësimit do jetë çdo ditë rënja 1 kg, 1 kg gjysmë. Në fakt nuk është peshë reale dhe në 10 seanca goca do arritë të humbasë 6 deri 7 kg rënje në peshë. Më pas, modelimi, pasi dim që çdo person ka probleme në zonat e caktuara, do theksohet më tepër në zonat ku vajza ka nevojë për të humbur më shumë kilograme. Drenimi, bën coptimin e dhjamrëve, nuk i lë dhjamrët të rinë në masat e ngurta, por i copton në mënyrë që të jetë më kollajtë të dalin jashtë. Modelimi ka të bëjë me perimetrin, me ngushtimin e perimetrit. Tonifikimi, pas çdo seance goca do tonifikohet në mënyrë që mos të varet, të qullet, të zbutet, të ketë një tonus të butë të lëkurës, por të jetë më tonifikuar. Dhe detoksikimi, ai që është procesi më i rëndësishëm pavarësisht se goca ka ardhur për të humbur ca kilograme të tepërta, është procesi më i rëndësishëm i cili ka të bëjë me nxjerrjen e të gjitha toksinave përjashta. Dalja e toksinave përjashta nuk bën më akumulimin e dhjamrë, krijon rigjenerim qelizash të reja dhe një pastrim të trupit në total. Kjo aparatur bën shkrirjen e djegjes së dhjamrëve 6 cm në epiderm. Në fakt është një terapi photolight, fototerapia, një jetë shumë mirë. Efekti i dritave të kuqe, blu, verdha dhe jeshile, të cilat ndikojnë mjaft mirë në përmirësimin e qelizave, në shkrirjen e dhjamrëve, në ndarjen e qelizës dhjamore nga qeliza normale. Pra, është një terapi e cila do t'i funksionojë shumë mirë gocës për të humbur ato kilogramet të tmerrshme që ndodhen në organizmin e saj. Goca po bën është një në vazhdimsi të trajtimeve të dobësimit. Natyrisht dhe kjo funksionon në sajtë të fototerapisë, do shikojmë që pothuajse të gjitha aparaturat kanë brenda të inkorporuar infrared. Infrared është shkurues i mbi 1200 sëmundjeve, ndër to kuron shumë mirë dhe dhjamin dhe celulitin.
procedura e fundit që Blerta do bëjë sot. Si që shikoni, edhe kjo konsiston në sajtë të fotolajtit, fototerapis. Besoj që Blerta do ngjili jashtë dhe kënë që të knashu nga këtë trajtim që ka bërë sot.